dobët. Po pra, nuk shikoj shit me sy. Shumë dobët. Sidomos venorin e kam. Ja, bravo. Nuk po kuptoj. Ndodhin gjithë ato gjëra dhe ti nuk jep asnjë reagim. Si ka gjëti? Po, po, si vetëm një emër kem sot Nori. Po pra, po. Pra se ti është takimi. Seriozisht edhe unë kam vënë këtë. Ti e ti e mbyllur atit ajo ëndra jote më vlaj dhe jeftur me gjithë që ta mërgënje. Si rëgjit, ma për fare. Një mërqorë ëndre për të më dhe. Bëj pra pak show, bëj pra show, prandaj kemi arë. Show, në këtë shumë show. Po të bëj shumë në rëjë se kanta mo. Po atë ti se mje bo si grenzë ke vishi, si kuj ka harë për të urtu. Një dhe rëgjohen. Po jo, po për show po flasim. Një gjak, po lepa ti më tregoj show në ti mundi që për në vje kjo katnari, për në fe Erdhi gjinxherin takime më? Nuk erdhi. Unë qërë pata mundësi, me latrën që më dërguve. Ajë që kësho, i bona shohë se pata mundësi. Portalet kanë shkruar gjithë gjithë javës që Nori mbeti vetëm në takime. Pa prej një urë në. Shkojtë që portalet kanë shkruar gjithë gjithë javës. E dashë shumë shohë kini dhënë edhe ju, po nina duhet më shumë shohë e kështë. Shkruar në ne. Hajde, fillojmë, fillojmë. Për pengesën. Për para se të fillojmë, unë mendoj që... Uaaaf, të androj pa karigen, e dim të gjithë tashmë, taku. Taku, do meremi më vonë me ty i dashur. Duam të fillojmë tani, të lutem. Hajde, nisim dhe njerë. Gjithë dhe ja kur i takuemi në emisionin më të ndjekur në gjithë rruzullin toksor. Në këte emision që ka moderatoren më të mirë, kuftohet, e kemi një plan këtu? Falem derit. Okej, mirë, Landi i dashur, jam kurioze që kur ke ardhur, qëfar ke në atë kuti? Edhe unë të tem të drejtin zemër jam shumë kurioz në fakt, por aty mraba më thanë që kjo kutia nuk është për ne, por është për një nga konkurentë të tanë, kështu që do të zbulojmë abash-abash zemër, abash-abash. Taku i dashur, të të fyes, qëfar me ndonë se mund të ketë në atë kuti? Po, të shqip. Duke parë për masat e kutisë, karike nuk është njërës, karike është njërës. Po, më falë, një sekundë. Nori, që po bënë matë letrën? A, asë gjo, asë gjo. Êshtë kjo letra, letra gjinxëj që më broni mu. Sa e që më humë durimi mu, po të i durimi, fitumi, on takë po të kërën në vjetë durimi. Vjetë durimi, po, e kujtë. Shumë e bugur, ndërkohë të të pyës edhe ty, Nori. Mendonë, këndo një ide se qëfar ka në kuti? Kishë qenë e një për tongër, mirë të ishtë në fakt. Okej, po si kur të të them, që për shumë në këtë kuti, do dhe diçka për ty. Ade Nori! Ade Nori! Mund të ndrej pak vendi? Ma ka po gjingjë i mu? Jo, jo, është nga një fanse anonime, por që është për ty. Ikse nuk e do. E në mire tani, të lutem, të lutem, të lutem, ti draga marë mundimin e ka silë, hape shikoj e vetë. Hajde, shikoj e mjerë. Pas kanë fut bamba. Ua, sa romantike, o? Sa e bukur, vetëm këtu ndodhin këto surpriza. Nime është, është një shishe venë, edhe në dy gota. Ke dhe diçka tjetër aty i dashur, mund të shikosh? Po, janë dy copa droni. Jo, jo, është një letër, e shikoj unë që nga këtu. Që letërë me? E shikoj unë pra që nga këtu o karafil, ndimoje pak se nuk po... Karafil të lutem. Po, që rëndësi ka? Ka shumë rëndësi, ka i rajfili duhet. Olandi, ma sili qik mua këtu. Të i sekande se s'ka gjotë, se te përshem nuk është e fjë. Po, ku e le atë letrën Olandi ti, ku e le? Po, për zotin e madhë me zimën, nuk e prika fare, si që ma dhe i adhash. Ku është ajo letrën? Nuk e di u. As dhe apë, as gjë. Po, ku shkoj? Produksioni, ju lutem, ja, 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 i sëllëm i zemër pas ka që nërë. A, falemderit, ndodhin këto, ndodhin, bas se produksioni janë bërë kuriozë. Shumë kuriozë janë në pak, shumë kuriozë. Urdhëroj, dashur. Unë bytë e me letra. Që ti bëjë kësajton? Ape dhe ledzoje, të lutëm, ledzoje dhe ndaje me ne. Bohu i durum se këshu i fitum. O, zotit mërshme, të lutëm i dashur, si letron mua, Ginger. Të lutem na e letëzo, se më Nori po flejë gjumë, nuk e kuptoj farë se qëfar ka Nori. Po jo bra është na i fansë anonim. Letra thot... Ju lutem qëtësi. Bohu i duruar se këshu i e i fituar. Dashuria troket vetëm një herë, por ngellet me ty për gjithmonë. Këtë verë pje me personin e zemës, ku të ndjeshti. Zotë që na pëtë me emocione këshu. Ollandi, po këtë po qanë, o zemër, këtë po qanë. O, ma zë përta një të qajë. Këtë po qanë.
Ja, brezi, më kërësa, jo që... Ja, bre, kërësa, jo që... Plisni më në pasat... Se kanë t'juje, që ke pëse për qani ure? Po ti pëse nuk qanë, Nori, më falë, nuk po t'kuptoj, ne gjithë të po qajmë të s'po reagon fare! Jënë të rëzitë, për qajmë të më qajmë! Po në të qashti! Zorë shpumë si punë juje, po të në shishë vetë për qajmë ure? Ne gjithë të qajmë të s'po qanë fare! Po të qajmë të dyme për qajmë! Po duhet të qashë! Që keni budalë ju qani për shishë vetë me vërte për zotin Kur të vi momenti që të qani për mua dhe të silen, mu të në lemëroni një ditë për para se unë duat të përgatis gjendjen time, përkëton? Këna gjeti fare të pa përgatitur dhe... O, të temi, të temi. Se s'ka shanse unë qaj për një shishe verma. O? Një të rezyti, po jo, një në të silen të. A, po, po t'ishte natë, me shumë të nëjësi. Për mi me natën e pim bashkëne, edhe po saritëm të pim shishe në verës, pak të bem fëmijën ti që me dhe këtë lafin dhe të këtë. Dhe ta ku, për e kemi lënë që unë do me ndohem, dhe kërë? Mirë, mirë, mirë. Dhe fina, po ashtu të iki fare unë. Po ti pëse do ikës? Po të iki unë tani, se ta ku u përpush me të stilën. Gjingjerit po ja bëni Norit me zorë, si të bëj unë të ashtu? Unë ka mardhët për femra, këtu s'ka mardhët për... Ua, po pëse ne të tjerave ne janë tharë duartë? Ore, gjia një sekundë, ju lutem, një sekundë. Qekë! Qekëm i zime! Më la! Kusht të dami? Kusht të dami i zime? Kusht të dami? I dashuri! I dashuri! Pse mi zime? Pse? Për tha o mua o emisionin? Po ti që do përsh? Që do përsh i zime? Që do përsh? Po unë emisionin se lëdot. Po mi lëratë të për. Po ndaj e nga fiks. Ndaj e përputhe mi bashkëne. Por jo ka e vilti, ri. Se me unë përshohë, me ndoha me shimi të me përshohë. Do me ndoshti përshohë, do me ndoj regjia përshohë. Do me ndoshti. Gjindja, gjindja, Josefina. Ta pa qajto. Josefina. Po. Më fali. Atë reklamën e dopsimit të qajt do e bëni sot? Jo, pse? Po, thash në qofë se do e bëni, Nori të dali nga njëra anë, unë nga nga tjetër, do me thënë si ishte dhe si u bë kur u dopsua. A, sa, kur moj zemër, po që do që ke kemi sot, nuk ke kemi sot. Po ke kemi sot. Ajde, filloj me dhe njërë. Ajde, ajde, zemër. Pas shumë emocione, shja ku kemi njësur edhe njëherë emisionin tonë. Filluam. Po e marim, po, filluam. Që po bërë? Ua? Ua, lakë i dashë që nga ndodhi. Jo, që sa për ndodhi këtu në përpushen, e keni filmuar, e kemi? E kemi si momento? Po. Ua, ua, nuk e di, zemër nuk e di si qëfar ndodhi këtu, por unë të isha në vënd të karafilit, do isha quar... Karajfilmor, karajfilit, do isha quar dhe do kisha ikur në bas titi. Atëherë më njoftojnë gazetarë që e ka ndjekur deri te kurbani në kombinat dhe a i nuk është ndalur të japë asë një së qarim. Ua, e të meshme. Që do presim nga titi të shohim qëfar do... Do zoti zemër nga këthe e titi të ndosot. Ok, a i të uroj mos këthe e të nëse po erdi do të abit që do avi do të abej. Në regulo, më puth dhe më godet. Qfar nuk do të në përpushe? E pra ja, me shumë emocione, me të qara, me dashuri, me gjelozi, me gjithë gjërat e mundshme, sepse kjo është përpushen, do të ambyllim edhe përsonte, por kemi shumë gjëra pa zbuluar. Qfar do ndodh me titin? A do të roj më, Nori? Gjitha të të t'i zbuloj në puntatën tjetër. Dere atërem, ju në takofshim, për qaputhje për gjithë ju. Qfar do ndodh me titin?